Po lëviz krejt zakonshëm rrugëve të Rahovicit, por ka diçka që nuk shkon me këtë kamionit. Nga sësi nuk për e vozit veturën e ti, por të dikuj që i avodhi mëngjesin e sajntës nga obori shtëpis në qiflak të Rahovicit. Pronari i mjetit vetëm disa orë më vonë e kuptoj se kombibusin nuk e ka të parkuar para shtëpis. Në 4 ora a qunë me nxes ka shku me nevojat bujësore, ka nru pipat në ora kura këthyje, kombi nuk ka kënë bërë. Hajduti dyshohet se pas i kreu vjedhjen mbylli edhe dyrë të oborit që gjithë shka të dukej në gjendje normale. Për fatë ti, edhe ndezjën e mjetit e kishte fare të letë. Qeset kënë qenë mërëna në kombi, su kështë do mjetë, qaj ka në borë, qeset i ka posë, kajtë në kombi, jo në shpi. E gjatë sajntës, pronari u vu në kërkim të kamionetës. Në për kamerat që jonë markete dhe tina o që jonë knena, te ndoës klinës sa po. Për në gjarjen, unë joftua edhe policia. Njësia e hetimeve të Rahovicit po miren me rastin, dërisa nuk dha ndonjë informacion nëse kanë ndonjë të dyshuar.